Mishtë radio televizionit art, jena drejt për drejt këtu me kam derin dhe knacin të jam para jush mësafirin dhe përnarin e radio televizionit art. Mirë mbrama, mirë se keni arë në ahingun tonë. Mirë mbrama dhe mirë se ju gjeta edhe të gjithë artistët e tjerë që janë këtu, kuptot inkluzive dhe ty kushtin. Faleminderit. Cili ishte angazhimi juaj dhe puna juaj gjatë pritjes dhe gjatë këti viti, cili ishte pranë planet e juaj gjatë vitit 2019? Planet e vitit 2019 mund të themi janë plotësuar ashtu si që kam pas dëshirë, edhe pse sa i përket muzikës pak kam bënë si vjetë, do të kanë qenë disa angazhime tjera në profesionin që e kam, do të thotë në Zvicër, po edhe me angazhimin e projekteve në radio televizionin artë, pasandej kemi pasur si vjet shumë angazhim online në Facebook, kemi transmituar emisionin do të thotë thjesht 2019, për këtë arsye ndoshta pak e kam lënë mangësh muzikën këtë vit. Po, e pam tash konga re, që sa po lansu edhe deshta diçka tjetër që më ka bërë përshtypje diçka. Por pas moderimit, aktrimit dhe këndimit, ti po mirësh edhe me gjanat humanitare, kështu që sot në Ferizaj i dhave dhe bashku me kolektit u i dhate dhe 300 franga, mos nga bofsha? Po, ashtu. Ishte të thot duke i parë për shemë se në përgjithësi shqiptarët kanë nevoj për humanitet, ne kemi vendosur radio televizion e atë 300 franga ti dhurojmë. Ato 300 franga janë fituar nga teleshikuesit tanë që kemi pas lojsh për blyse. Do të thot me marrë veshtë me radio televizion e atë 300 franga do të dhurojnë te Plus Center, po që ka do të thotë... Po të shpia bëmirësis që është. Shpia bëmirësis, do të thotë. Ne njëherë kemi pas vendosur të dërgojmë në kontën Elvis Nashit, po duke marë parasysh, për shemën se edhe këtu kishë pas nevoj, do të thotë kontën Elvis Nashit është do të thotë duke eksploduhe prej parave, edhe vendosëm do të thotë do t'i dërgojmë aty. Nga fituësit që janë, do të thotë, me këto 300 vronga janë Hanife Neziri, Sadri Bajraktari dhe Sahit Ismaila. Do të thotë janë fituësit 300 vrongave, bashkarisht me radio televizionin artë, do të thotë, e kanë shprejt dëshiren dhe vullnetin që t'i dhurojmë aty të shpia e bëmirësis. Të shpia e bëmirësis. Diçka, deshta me t'pyte dhe diçka për fund, qëllet janë planet juaj për vitin 2020 dhe dëshira jote për fund vit? Dëshira për fund vit është, do të thotë, të gjithve i dhashdojt i realizohen dëshirat, edhe ata që i kanë pasë, për vitin 2020 është një bashkëpunim që do të fillojmë, do është ta. O, mësë e bërë. Po e baj publik, për shemë. Në pire lëna në karavitë. E, okej. Dishka ekskluzive për... Ekskluzive, kam su italishtën, pa e ditas një fjallë. Kjo është arsia. Edhe shpresojmë që të në realizohen, do të shohë. Po, mësë e bërë publike, se të këmë desh me rujtë këtë sekret për gjithë shikusit e radio televizionit artë edhe gjithë shqiptarët, ku do që jana për mbarë botën, se bashkëpunimi jonë tash do filloj dhe do fillojmë një emision me një gala spektakl televiziv që do të hapët shumë shpet me një radio televizion shumë të njohër në Kosovë, kështu që nuk për baja ta, tash hajde gëzuar për fund vit, isha Allah me gëzime. Falim dhe shumë gëzuar gjithëve.